Ja ku jemi, ja. Rikthehemi në dita jonë dhe kemi përsëri Tanjen për të parë tani edhe se si do të shtrihet moti për gjatë këtyre 3 ditëve në Shqipëri, Tanjen mos gabaj? Po, për territorin shqiptar në fakt kemi gjithmonë tendenca të disim ne traditori themi, por gjithmonë kur ka një ngjarje në sfond dhe themi paraprakisht që timin e të parë që ta themi në fakt. Dhe kemi një rritje të lehtë të vlerave termike gjatë mëngjesit, po ashtu edhe në mesditë, megjithatë moti tabelës sinoptike mbetet pak a shumë njësoj. Kemi kthjellime vranësira kalimtare, dita e nesër në fakt sjellë prezencë të rishive krejt të paktë të shiut vetëm në skajin jugor të territorit shqiptar. Pjesa tjetër e Shqipërisë mbetet edhe gjatë ditës së njëjtë në kushtet e motit të kthjellë me vranësira kalimtare. Dita e premte dhe e shtuna vijojnë në titullin tabelës sinoptike kthjellim me vranësira kalimtare në të gjithë Shqipërinë, ndërsa termometri në orët e mëngjesit nuk shënon ndryshime të theksuara, ka një rritje në orët e mesditës, ngjitet maksimumi sërish në rang territori në 15 gradë Celsius. Megjithatë është dita e shtunë e cila sjell një tjetër freskim të kushteve të motit, kryesisht në orët e mesditës, por është mëngjesi ai që do të shënoj rreth minus 5-s, sërish vlerë minimale kjo në zonat e thella, në të njëjtat zona ku është dhe sot minimumi dhe është dita më e ftohtë në skajin verior të territorit shqiptar. Theksojmë që janë zonat veriore dhe veri lindore të cilat janë dhe më të ftohta gjatë gjithë këtyre ditëve, jo vetëm sot, por edhe për 3 ditë në vijim, për shkak të masës ajrore e cila ka zbritur nga rrethi arktik drejt territorit shqiptar, drejt gjithë Evropës në fakt, por edhe për territorin shqiptar, më së shumti ka arritur të përfshijë kryesisht veriun. Pra aty janë dhe temperaturat më të ulta. Sot minus 6 minimumi, nesër kemi rreth minus 4, po ashtu presim të shtunën një rënje me rreth 1 grad. Maksimumet do të ngjiten në 15 grad Celsius për mesditën e për 3 ditë të vijim kemi një maksimum prej 15 gradësh. Megjithatë, sikundër kemi thënë, mbetemi në kushtet e modit të qëndrueshëm, kriza vlora jo vetëm për këto 3-4 ditë apo 5 ditë, por janë disa ditë me mot të qëndrueshëm. Dhe në fakt, reshqjet për muajin janar shfaqen, do thosha njërë në 5-6 ditë. Çdo 5-6 ditë ne kemi një episod me reshje, reshje shiu, por edhe reshje dëbore, pasi temperaturat minimale do të mbeten prezente të paktën deri nga data 15 apo 16 janar. Vetëm mos janë reshje si ato pak ditëve më parë që me erë, me shi të dendur. Presim nga mesi, po nga mesi muajit ne presim një episod tjetër. Okay. Krist, me shumë dëbor dhe disi shumë shi, po me shumë dëbor. Për shkak të temperaturat të cilat, nuk janë shumë të ullëta, por janë diçka më të freskë, më të ftohta se sa normaliteti i janarit. Tanja, duhet ndaj me ty një video të BBC se ishte shumë interesante. Flasim për Kanadan, i Nuvit quhet, ai vendi ku ka 30 ne